Miroslav Lajçak, emisar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka thënë se takimi me kryeministrin Albin Kurti ka qenë i gjatë, i hapur dhe i sinqert. Ai u shpreh se kryeministri i kishte paraqitur pikpamjet e tij për shtensionimin e situatës në veri, ndërkaq ai të vetat. Nuk është detyrë lehtë, as situatë lehtë. Kam pasur takime të rëndësishme me presidentin Osmani dhe kryeministrin Kurti. Më duhet të zgjedh fjalët. Kam mirë kuptim në nevojë për të ecur para në tri pikat që janë paraqitur nga BE-ja: shtensionim, zgjedhje të reja dhe kthim në normalizim, ka deklaruar Lajçak, teksa dhe u shpreh se BE-ja nuk është fare e gëzuar për masat e vendosura ndaj Kosovës. Qëllimi i bisedës me Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin ishte që të arrijmë të hiqen masat dhe të rikthehemi te situatat e mbarshme e lidhur me dialogun dhe implementimin e marrëveshjeve të arritura, theksoi Lajçak. Banka e Shqipërisë pritet që të zhvillojë mbledhjen e radhës së Këshillit Mbikëqyrës, ku do të merren dhe vendimarrje për politikën monetare. Propozimi për Këshillin Mbikëqyrës do të jetë që norma bazë të mbetet e pandryshueshme. Edhe në mbledhjen e fundit të datës 5 maj, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi ta mbante normën bazë të interesit të pandryshuar në nivelin 3%. Ndërkohë në maj, inflacioni u rikthye tendencës së lehtëritse, pas 6 muajsh kur kishte shfaqur vetëm tendenca gadalësimi. Në maj, sipas Insta, ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit ishte 4.7% nga 4.6 në muajin e mëparshëm, ndërsa në tetor kishte arritur nivelin më të lartë që nga 1998-a, prej 8.3%. Tendenca rritëse e inflacionit duket më shumë ndikuar nga faktorët e brendshëm, teksa në eurozonë çmimet po ulen me ritme më të shpejta se në Shqipëri, si rrjedhoi lehtësimit të kostove të energjisë. Gjithsesi, ngadalësimi i ekonomisë në 3 mujorën e parë të vitit pritet që të frenojë Bankën e Shqipërisë nga një rritje tjetër e normës bazë, të paktën në afatin e shkurtër. Në 3 mujorën e parë të këtij viti ekonomia u rrit me 2.72%, që është niveli më i ulët që nga periudha e pandemisë. Banka e Shqipërisë filloi të shtrëngojë politikën monetare që në mars të vitit 2022, pas një politike lehtësuese që zgjati që nga viti 2011. Në 23 mars të vitit 2020, norma bazë u rrit nga minimumi historik prej 0.5% në 1%, si një reagim për të luftuar presionet inflacioniste që u përshpejtuan pas sulmeve të Rusisë në Ukrainës, që destabilizuan tregjet globale, sidomos të energjisë dhe dritrave. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano nuk e ka përjashtuar mundësinë për vendosjen e sanksioneve edhe ndaj Serbisë. Ai gjithashtu tha se Unioni Evropian është duke monitoruar Beogradin dhe në rast se nuk i përmbushin kërkesat e tyre do të ndërmarrin masa. Këto masa janë të përkohshme dhe plotësisht të kthyeshme në varësi të zhvillimeve në terren dhe vendimeve për deeskalim të marrë nga kryeministri Kurti. BE-ja po monitoron gjithashtu nga afër përmbushjen e kërkesave tona nga Serbia dhe është e gatshme të marrë masa në rast të mospërputhjes, tha Stano. Bashkimi Evropian gjithashtu ka theksuar se situata në veri të Kosovës i ka shqetësuar seriozisht. Ne nuk mund të përballojmë paqëndrueshmëri, tensione dhe dhunë. Ne kemi dënuar dhunën dhe vazhdojmë thirrjet për depërshkallëzimin e menjëhershëm nga të dyja palët, u shpreh Peter Stano, teksa dhe shtoi se është thelbësore që palët të kthehen në dialogun e lehtësuar nga BE-ja dhe të ndodhë zbatimi i shpejtë i marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit dhe zbatimi i aneksit të saj. Moneda e përbashkët ka vijuar të humb pikë me ritme të shpejta në raport me lekun, duke të kaluar të gjitha parashikimet. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, një euro u këmbye sot me 104.85 lek, duke nënçmuar me 0.86 lek në raport me ditën e mëparshme. Kjo është rënja më e madhe ditore e këtij viti dhe më e fortë që nga 28 dhjetori 2022. Në këtë nivel, euro ka shënuar një tjetër minimum historik në raport të këmbimit me lekun, që kur ajo filloi të zbatohej si monedë zyrtare në janar të vitit 2002. Në krahasim me fillimet e vitit, euro ka rënë me 9.69 lek ose 8.4%, ndërsa në raport me të njëjtën periudhë të vitit më parë, kur moneda përbashkët tregtohej me 119.12 lek, këmbehet me 14.35 lek më pak. Në treg në mesditë, euro zbriti deri 104 lek sipas burimeve nga tregu. Të kontaktuar nga Monitor, aktorët të mëdhenj të tregut thanë se kjo tendencë është e lidhur me ofertën e lartë në treg. Sipas tyre, tregu është mbytur në euro dhe tregtuesit nuk kanë kushesi, ndërkohë që nuk blejnë. Timi i numrit të turistëve ka ndikuar në rritjen e ofertës për valutë. Në maj, sipas Instat, në vend hyn rreth 17% shtetas të huaj, më shumë se njëjta periudhë një viti më parë, ndërsa për 5 mujorin janë 42% hyrje më shumë. Gjithsesi, në maj, kur filloi rënja e fortë e euros, ritmet e rritjes së të huajve ishin më të ulta në raport me muajt e mëparshëm. Një tjetër burim i qëndrueshëm i valutës janë hyrjet informale që kanalizohen kryesisht në tregun e pasurive të paluajtshme. Instat bëri të ditur se në 3 mujorin e parë ekonomia u rrit me 2.76%, ndërsa aktivitetet të pasurisë të paluajtshme ndikuan në 0.62%. Dhe ndërtimi me 0.42%, duke ndikuar të dyja në 38% të rritjes totale të ekonomisë.
Kryeministrja serbe Ana Brnabić tha se topi është në fushën e Prishtinës, kur bëhet fjalë për rikthim në dialog me Kosovën dhe theksoi se para së gjithash duhet të ndalet arrestimi pa asnjë provë i serbëve në Kosovë. Brnabić gjithashtu u shpreh se është e nevojshme të nisë tërheqja e njësive speciale të policisë Kosovës nga veriu. E pyetur nga një gazetar nëse ka patur kërkesa nga zyrtare europian në Bruxelles për deeskalim të menjëhershëm dhe kthim në dialog, edhe nëse janë përmendur afatet për zgjedhjet e reja në veri të Kosovës, Brnabić deklaroi se ka patur kërkesa të tilla dhe se ato ende po diskutohen. Ajo u tha gazetarve se të gjithë në Union janë të shqetësuar për situatën në Kosovë, edhe se ata i kuptojnë përpjekjet e Serbisë për të ruajtur paqen dhe stabilitetin, pavarësisht konstantes me provokime nga ane Albin Kurtit. Rada Trajković, kryetare Partisë së Lëvizjes Europiane të Serbëve, ka kritikuar politikën e presidentit serb Aleksandar Vučić ndaj Kosovës, duke thënë se ai instaloi në pushtet një mafie të udhëhequr nga Zvonko Veselinovići, Milan Radojčić dhe shefi policisë për veriun e Kosovës, Željko Bojić. Ka 10 vite që ata punojnë aktivisht për të kriminalizuar jo vetëm veriun e Kosovës, ka akuzuar Rada Trajković. Ajo gjithashtu theksoi se ata tani janë multimilioner dhe se janë një nga shfrytëzuesit më të mëdhenj të buxhetit të Serbisë, pra shfrytëzojnë disa nga projektet më të mëdha të vendit. Trajković u shpreh gjithashtu se Vučić është fajtori më i madh dhe kryesor nga pala serbe, i cili ndikoi në shumë gjëra në Kosovë, dhe në këtë drejtim ajo paralajmëron se nëse do të ketë përshkallëzim të mëtejshëm, mund të ketë ikje masive të serbëve nga Kosova. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka pretenduar se pjesa më e rëndësishme e marrëveshjes së Brukselit, formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, nuk është zbatuar për më shumë se 10 vjet, duke shtuar se aktualisht nuk ka shpresë se kjo do të ndodhë. Ai gjithashtu tha se Serbia do të bëjë të pamundurën për të ruajtur paqen, por se në anën tjetër ekziston një shkallë e madhe papërgjegjshmërisë. Ndaj Serbisë po ushtrohet presion dhe po kërcënohemi me sanksione, ka deklaruar Vučić, duke shtuar se presionet janë diçka me të cilën jemi mësuar. Këshilltarja e Bashkimit Evropian Kati Schezenberg ka thënë se duhen njerëz të rinj nga Unioni Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si ndërmjetësues në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë dhe ka kërkuar që ata të mos jenë të njëanshëm. Së pari na duhen njerëz të tjerë nga SBA dhe BE për të mbështetur dialogun, por më tepër interesat e njerëzve duhet të merren parasysh më shumë se sa interesat e një grupi të vogël politikanësh dhe biznesmenësh. Nuk duhet të ketë më kapje pas konstrukteve të vjetra siç është asociacioni komunave, ka deklaruar Schezenberger. Këshilltarja ka treguar dhe mënyrën përmes të cilës sipas saj mund të gjetet një zgjidhje respektueshme edhe nga Serbia. Për të gjetur zgjidhje nevojiten procese moderne demokratike. Njerëzit e prekur duhet të përfshihen përmes pjesëmarrjes. Kjo është mënyra vetme për të gjetur një zgjidhje që respektohet dhe zbatohet nga të gjithë të prekurit, ka deklaruar ajo.